Komisioni Ekonomisë ka rrëzuar dekretin e Presidentit Ilir Meta, i cili ktheu për rishqyrtim projektligjin për ndryshimin e kontratës mes shtetit shqiptar dhe aeroportit të Tiranës. Gjithë të pranishmit janë për rrëzimin e dekretit të Presidentit të Republikës. Pala e qeverisë nuk pranoi argumentimet e ekspertëve të presidencës se ka favorizime të kompanisë shqiptare që bleu aksionet e aeroportit të Rinasit disa ditë përpara ndryshimit të kontratës, duke zgjatur koncesionin me 13 vjet. Në të kundërt, për Ministrinë e Financave investimet me vlerë 100 milion euro për zgjerimin e pistës, ndërtimin e terminalit të ri dhe shtimin e sigurisë kanë një risk për koncesionaren, sidomos në periudhën kur kërkesa për të udhëtuar është në rënje. Kundërt më kryesori është riski i kërkesës që impakton zakonisht projektet e kësaj fushë, për të cilat nga shteti asnjëherë nuk kërkohet asnjë lloj garancie. Edhe Komisioni Ekonomisë nuk pranoi terminin e përdorur nga ana e presidentit për korrupsion ligjor, referuar procedurës së shpejtë miratimit të kontratës së re, duke i kujtuar se Kuvendi është institucion kushtetues. Kompania e re që ka blerë aksionet e aeroportit të Rinasit është Kastrati Group. Në këmbim të zgjatjes së kontratës, firma pranoi të ulë me 2.5 euro tarifën e pasagjerit dhe të liberalizojë shërbimet, duke sjellë kështu tarifa dhe çmime biletash më të lira.